Nderit zoti kryetar, nderuar kolegë, në shumë zona të vendit raportohet se organet e administratës publike të ngarkuara me administrimin e ndihmës ekonomike, bazuar në procedura okulte dhe në tejkalim flagrant për caktimeve ligjore, kanë hequr në mënyrë abuzive nga skema ndihmës Mira Familje në gjendje të mjerueshme ekonomike. Përjashtimi i Mira Familjeve nga skema e ndihmës ekonomike, përveç se një akt i papërgjegjshëm dhe kriminal, është bërë pas një sqarim dhe në mënyrë as pak transparente. Nisur nga dhënat paraprake në datën 31/1/2018, i kemi dërguar organizmave qeveritare një kërkesë për të na informuar për këtë qëndrim jo vetëm antikushtetues, por edhe politikisht papërgjegjshëm. Përgjigjja që morëm jo vetëm që shmanget nga dhënia e informacionit, por tregon se lëvizja e qeverisë për përjashtimin e Mira Familje të varfra nga skema e ndihmës ekonomike është një tejkalim flagrant ligjor dhe bie në kundërshtim me parametrat dhe standardet sociale dhe ekonomike të përcaktuara në nenin 52 të Kushtetutës. Para se të ofroj dhëna mbi efektet negative që kanë prodhuar ndryshimet në skemën e ndihmës ekonomike në të gjithë territorin e vendit, dëshiroj të bëj qartë dy gjëra. Spari, Partia Demokratike nuk është kundër reformimit të skemës ndihmës ekonomike. Përkundrazi, ne kemi iniciuar reformimin e saj me synim jo vetëm të rritet masa e ndihmës ekonomike për person, por të rriten edhe fondet në tërësi, në mënyrë që të mbulohen nevojat e gjithë atyre që nuk kanë mjete për të mbijetuar, si dhe të rritet transparenca e përdorimit të fondeve. Së dyti, Partia Demokratike nuk është kundër heqjes nga skema e ndihmës ekonomike të gjithë abuzuesve, të gjithë atyre që kanë mjete ekonomike për të përballuar jetesën, por në mënyrë kriminale përfitojnë fondet për të varfrit. Është përgjegjësia e qeverisë që ta pastrojë skemën nga kjo kategori abuzuesish, madje duhet ta kishte bërë këtë dhe jo të priste kaq gjatë. Gjatë këtij muaji kemi vizituar me qindra familje të varfra, të smurt, pa punë, në qytet dhe fshat, në gjendje skandaloze ekonomike dhe pas një të ardhur të cilët janë përjashtuar nga ndihma ekonomike. Sot që zhvillojmë këtë debat është pranuar nga zyrtarët më të lartë qeverisë që 30.000 familje janë hequr nga skema e ndihmës ekonomike. Zëvendës ministrja që mbulon këtë sektor, Ministrinë e Shëndetësisë, në një debat publik në një nga televizionet e vendit, pranoi që 30.000 familje janë hequr nga skema e ndihmës ekonomike, por ju sugjeroi atyre të aplikojnë muajt e ardhshëm. Nga 79.600, 49.600 janë sot në skemën e ndihmës ekonomike. Pavarësisht retorikës qeverisë, në pjesën dërmuese të tyre, ato janë nga familjet më të varfra të vendit dhe grupet e marginalizuara. Nëse do të ishim një vend që rrit punësimin, rrit ardhurat, rrit investimet, rrit pagën mesatare, do të ishte normale që të zvoglohet numri familjeve në nevojë dhe fondet që shpërndahen për to. Por ky nuk është rasti i Shqipërisë. Në Shqipëri është rritur varfëria, është rritur numri familjeve në nevojë, është rritur numri atyre që nuk kanë me se të paguajnë ushqimin, veshjen, ujin, energjinë elektrike dhe nevojat e tjera bazë. Banka Botërore në publikimin e saj më të fundit konstaton se 70% e familjeve të varfra janë të përjashtuara nga ndihma ekonomike. 20.000 shqiptarë jetojnë me $1.9 në ditë. 180.000 shqiptarë të tjerë jetojnë me $3 në ditë. Sipas UNICEF-it, 18.000 fëmijë jetojnë në varfëri ose 3-4 herë më shumë se vendet e rajonit. Nga dhënat që kemi nxjerrë në bashkëpunim me shumë bashki të vendit, rezulton se shkurtimet në ndihmën ekonomike sipas familjeve janë si poshtë. Nëpërmjet, në dhjetor 280 familje merrnin ndihmën ekonomike. Në janar kanë aplikuar 455 dhe janë zgjedhur për të marrë ndihmë ekonomike vetëm 44 ose 16% e numrit familjeve të dhjetorit 2017. Në Has, 1977 familje kanë marrë ndihmë ekonomike në dhjetor. 1722 kanë aplikuar në janar dhe vetëm 800 familje ose 40% e atyre të muajit dhjetor kanë marrë ndihmë ekonomike. Në Malësit Madhe, 2270 familje kanë marrë ndihmë ekonomike në dhjetor. 2186 familje kanë aplikuar në janar dhe vetëm 935 familje kanë marrë ndihmë ekonomike ose 41% në krahasim me dhjetorin 2017. Në Lezhë, 1599 familje, 98 familje kanë marrë ndihmë ekonomike në dhjetor. 2786 kanë aplikuar në janar dhe vetëm 764 familje apo 48% e atyre që kanë marrë ndihmë në dhjetor kanë marrë ndihmë ekonomike në janar. Në Tropoj, 2366 familje kanë marrë ndihmë në dhjetor. 2302 familje kanë aplikuar në janar 2018 dhe vetëm 1151 familje kanë përfituar ndihmë ose 49% e nivelit të dhjetorit 2017.
Në Shkodër, 3329 familje kanë marrë ndihmë në dhjetor. 5814 familje kanë aplikuar në janar 2018 dhe vetëm 1623 familje kanë përfituar ndihmë ose 49% e atyre të muajit dhjetor. Në Kukës, 6300 familje kanë marrë ndihmë në dhjetor. 7400 familje kanë aplikuar në janar 2018 dhe vetëm 3145 familje kanë përfituar ose 50% krahasuar me dhjetorin 2017. Në Berat, 610 familje kanë marrë ndihmë në dhjetor. 1200 kanë aplikuar në janar dhe vetëm 320 familje kanë marrë ndihmë ekonomike ose 52% krahasuar me dhjetorin 2017. Në Vat Dejes, 1400 familje kanë marrë ndihmë ekonomike në dhjetor. 2003 familje kanë aplikuar në janar 2018 dhe vetëm 860 familje kanë përfituar ndihmë ose 61% krahasuar me dhjetorin 2017. Në Pogradec, 5500 familje kanë marrë ndihmë ekonomike në dhjetor. 5656 kanë aplikuar në janar dhe vetëm 3415 familje kanë marrë ndihmë ose 62% e dhjetorit 2017. Në Kamës, 2059 familje kanë marrë ndihmë në dhjetor. 2257 kanë aplikuar dhe vetëm 1300 familje kanë përfituar ndihmë ose 63% e atyre të dhjetorit 2017. Ndryshimet në masën e fondeve për disa bashki janë si poshtë. Bashkia Shkodër në dhjetor ka marrë 13.5 milion lek për ndihmë ekonomike, në janar ka marrë 9.1 milion lek ose 67% e totalit e fondeve të muajit dhjetor. Bashkia Kamës ka marrë në dhjetor 11.2 milion lek, në janar ka marrë 7.9 milion lek ose 70% e fondeve të muajit dhjetor. Bashkia Lezhë ka marrë në dhjetor 7.2 milion lek, kurse në janar 4.4 milion lek ose 61% e muajit dhjetor. Bashkia Përmet ka përfituar 0.8 milion lek, në dhjetor 0.24 në janar 2018 ose 30% e fondit muajit dhjetor. Bashkia Berat ka marrë 7.2 milion lek, 2 milion lek në muajin dhjetor, ka marrë 1.6 milion lek në janar 2018 ose 80% e fondit muajit dhjetor. Cilët janë disa nga problemet e skemës? Spari, fondi ndihmës ekonomike është shkurtuar ndjeshëm. Në dhjetor 2017 bashkit ndanin fondin e financuar nga buxheti i shtetit plus 3% të buxhetit të tyre e theksoj, i cili ishte pothuaj barabart me fondin e financimit nga buxheti i shtetit. Në janar 2018 ndajnë vetëm fondin nga buxheti i shtetit plus 6% shtesë të këtij fondi. E ka praktik, i kam thënë dhe një herë tjetër, që nëse ka nevojë për dëgjuar muzikë, kemi një dhomë këtu, anash, të shkoj atje dhe dëgjoj muzikë. Kjo tregon seriozitetin e kryeministrit vendit kur trajtohet një çështje kaq e rëndësishme sa ndihma ekonomike me cilën jetojnë një pjesë e mirë e qytetarëve shqiptar. Zoti kryetar, ju thash në fillim të seancës që kemi nevojë kufjet mund të jetë për dëgjuar më mirë tyja, më kthjellët se s'është mirë akustika. Thellësisht e papranueshme e kryeministrit që mban kufjet, do më detyroj që unë ta ndërpres fjalën time, kryeministri të heqë kufjet dhe pastaj unë do vazhdoj. Faleminderit zoti Spa, ftoj kryeministrin për të marrë fjalën. Urdhroni mbaroni fjalën i tash. Urdhroni mbaroni fjalën. Urdhroni mbaroni fjalën më zotëri. Mbaroni fjalën, urdhroni. Mbaroj fjalën. Mbaroj fjalën. Kufjet janë për dëgjuar më mirë juve. Olo. Ky u nderon, juve s'duani. Vazhdoni diskutimin. Vazhdoni zoti Spa. 2 minuta. Në janar 2018 bashkit Ajtia 2 minuta po. E vendit ndajnë vetëm fondin nga buxheti i shtetit plus 6% shtesë të fondit. Gjithsej ndihma ekonomike që ndan çdo bashki është zvogluar 40 deri në 50% të fondit që ndaj në dhjetor 2017. Së dyti, fondi shtesë prej 6% mbulon shumë pak familje dhe ato të
mund të marrin vetëm për 3 muaj rresht ndihmë ekonomike. Pas 3 muajsh, ato që kanë përfituar nga ky fond dalin tërësisht nga skema. Pyetja shtrohet, me se do ta përballojnë ata jetesën pas kësaj periudhe. Treti, me të varfrit dhe grupet e marginalizuara janë përjashtuar nga skema. Më të varfrit dhe grupet e marginalizuara janë përjashtuar nga skema. Komuniteti rom dhe egjiptian, të cilët jetojnë varfëri ekstreme, janë përjashtuar në mënyrë masive nga ndihma ekonomike. Katërti, skemës ndihmës ekonomike i mungon transparenca. Qeveria nuk bën publike pikët që kanë 52 kriteret, mbi cilat familjet vlerësohen nëse meritojnë apo jo ndihmë ekonomike. Askush nuk e di se si vlerësohet aplikimi dhe si renditet ai në listë. Së pesti, qeveria nuk bën publike pragun për të cilët përfitohet ose jo ndihmë ekonomike. Duke u mbajtur të fshehura 2 elementet e mësipër, aplikuesit nuk janë gjendje të gjykojnë nëse përfitojnë ose jo ndihmë ekonomike. Mbajtja e pa publikuar e këtyre treguesve krijon premisa për abuzim dhe ndarje mbi baza partjake të ndihmës. Në listat e muajit shkurt 2018 janë me 10 raste familjes të cilat kanë marrë ndihmë në muajin janar 2018, por nuk e përfitojnë atë në muajin shkurt. Mosbërja publike e sistemit pikëzimit dhe pragut, si dhe mosmbajtja akses në lista pengon bashkitë që të ndajnë me të njëjtët kritere fondin prej 6%. Nderuar kolegë, problemi ndihmës ekonomike për kryeministrin, ministrat e tij dhe majorancën mund të jetë i pandjeshëm, pasi zëngjinët e hasdisur nuk duan t'ia dinë nëse qytetarët janë ose jo në gjendje të mbyllin muajin. Kolegët e mi në diskutime tyre do ju sjellin me 10 shembuj se si familje pas një mjetjetese janë lanë në varfërinë e tyre dhe mëshirën e Perëndis. Shpresoj që të ketë qoftë edhe një nga kjo anë e sallës që të skuqet e turprohet nga këto veprime që kanë kryer. Faleminderit. Faleminderit, zoti Sfa. Ftoj kryeministrin Rama për të marrë fjalën.